Duket se është një ditë ku kemi të bëjmë gjashkëndshje e diellit nga ndikimi më i madh që do të thotë lidhje me Saturnin tek Peshqit, ku ka të bëjnë me një mundësi të ardhë, një kënd shumë i dobishëm për marrjen e përgjegjësive, çështjeve, organizimin, mundësi dhe jo vetëm. Ka një ndikim shumë të madh kjo ditë, ndikim pozitiv, sepse lidhet shumë me punën, lidhet shumë me kontratat, lidhet shumë me karrierën. Dhe kjo favorizon shenjat e tokës të ujit, përkatësisht Demin, Virgjëreshën, Bricjapin, Gaforet, Akrepët dhe Peshqit me të lindurit të dhjetëdijçin e dytë dhe në fund të dhjetëdijçit të tretë, ku ka një ndikim shumë të mirë. Shenjat që kanë të bëjnë ose planetet në këto shenje kanë akoma ndikime favorite. Kemi gjithashtu në këtë ditë, kemi diellin që kalon në shenjën e binjakëve. Pra, është një mundësi shumë pozitive. Është një mundësi e ardhë në lidhjet dhe gjëra të mëdha. Që fillon ditëlindja e shenjës së tretë zodiakale, që do të thotë mundësi, do të thotë rëndësi. Lidhet shumë pozicioni i diellit, ka të bëjnë me komunikimin, ka të bëjnë me udhëtimet, ka të bëjnë me transaksionet, marrëdhëniet gjatë këtyre javëve të ardhshme, ku dielli në binjak është në një kënd dhe informacion në ndikim pozitiv, dhe informacioni që do vinë rreth njerëzve me takime pune, vazhdimësie dhe jo vetëm, dhe është diçka shumë pozitive dhe madje është një mundësi e ardhë për të parë dhe për të vepruar, vazhduar në këto drejtime.